çfarë ndodh proceduralisht me dorëheqjen e qeverisë deri në momentin e emërimit të qeverisë së re dhe kur pritet emërohet qeveria e re? Po Esmeralda, si pas afateve të para-para, me liqë, sot të duhet të kemi dorëheqjen zyrtare të qeverisë dhe kryetarit të parlamentit. Është paralajmëruar që do ndodhë para dite, por ende nuk kemi ndonjë informacion për orën e sakt, por është e qartë që sot do t'jetë dita e fundit e kësaj qeverie të kryesuar nga Dimitar Kovacevski, gjë që pastaj do t'hapë rrugën për njoftimin formal të presidentit që qeveria aktuale është në dorëheqje, dhe pastaj do duhet të shkohet në atë procedurë të zyrtarizimit të dorëheqjeve në parlament, gjë që do të thonë gjatë gjithë këtyre ditëve deri ditën e diel, pra duke filluar prej sot deri ditën e diel do kemi vetëm procedura të njoftimit apo të konstatimit të dorëheqjeve dhe emrimit të kryetarit të ardhshëm të parlamentit, për shkak se edhe kryetari i parlamentit do duhet të dorëhiqet për ta marrë postin e kryeministrit të parë shqiptar teknik, që është Ala Xhaferi. Pra do duhet formalisht të njoftohet presidenti, i cili pastaj do duhet të ia dorëzojë mandatin për formimin e një qeverie teknike të Ala Xhaferit, pasi që do të merë pëlqimin apo njoftimin nga partia më e madhe, që në këtë rast është LSDM-ja, e cila do ta propozojë të Ala Xhaferin si mandator, dhe pastaj Ala Xhaferi do e ketë rolin për formimin apo për propozimin e një formati të ri të qeverisë i cili do të prezantohet në parlament dhe që po ashtu do duhet të votohet. Pra fillimisht do votohet për shkarkimin e kësaj qeverie, pastaj do votohet edhe për emrimin e qeverisë së re dhe kryetarit të ri të kuvendit, i cili do të jetë zëvendësues i Ala Xhaferit, që vjen nga radhët e VMRO-DPMNE-s, që për momentin është koordinator i grupit parlamentar të LSDM-s. Pra, thjesht do ketë zëvendësim të njëri tjetrit, mirëpo disa prej ministrave të LSDM-s, të cilët aktualisht mbajnë postet, të cilat do t'i merë VMRO-DPMNE-ja apo partia më e madhe opozitare Maqedonase, sipas atij ligji për qeveri teknike, do duhet ta lëshojnë postin e tyre dhe nuk do të kthehen prapë në një qeveri të re teknike, bëhet fjalë. Po, vazhdo. Bëhet fjalë për Ministrinë e Punëve të Brendshme, e cila do t'i takojë opozitës Maqedonase dhe posti i Ministrit të Punëve dhe Politikës Sociale, ndërsa do ketë edhe tre poste të zëvendës ministrave plotësues, pra përveç atyre që aktualisht kanë poste, do shtohet edhe nga një zëvendës ministri VMRO-DPMNE-s, kjo është me qëllim të kontrollit të fuqive, apo që të sigurohet që të mos ketë keq përdorime të fondeve publike gjatë periudhës derisa përgatitemi për procesin zgjedhor i cili pritet të mbahet në muajin maj të këtij viti. E kuptoj. VMRO-DPMNE-ja do të bëhet pjesë e qeverisë, ka propozuar, ka nxjerr emrat e saj, do ta refuzojë atë, çfarë po ndodh me të? Po. Po në fakt, mbrëm von ka patur një mbledhje të Komitetit Ekzekutiv në të cilin i ka prezantuar emrat e ministrave dhe zëvendës ministrave të cilët do të marrin pjesë në qeverinë teknike, por është një moment interesant se ajo nuk do të votoj qeverinë pavarësisht se ka njerëz të saj të propozuar aty vetëm për faktin që Ala Xhaferi do ta udhëheqë këtë qeveri teknike, sepse si individ apo si person nuk e pranojnë dhe nuk dëshirojnë që t'i japin legjitimim apo peshë dhe vazhdimisht e ka thënë edhe zoti Mickoski, por edhe eksponent të tjerë të kësaj partie politike se nuk do të pranonin që ai të mbante ndonjë post të rëndësishëm për shkak të mënyrës se si e ka udhëhequr parlamentin gjatë këtyre viteve, pra thjesht nuk dëshirojnë për shkak të tij ta votojnë qeverinë, edhe pse nuk është e logjikshme në një qeveri ku kanë edhe ata ministra që të mos marrin pjesë në votim, mirë po kanë thënë që thjesht do ta kryjnë pjesën e tyre të detyrës, do t'i propozojnë ministrat, por nuk do ta votojnë në seancën kur do duhet të votohet qeveria e re. Dhe edhe pse ka patur deklarata të ndryshme, zoti Ala Xhaferi ka thënë që nuk do ta propozojë një qeveri e cila nuk e ka ekipin e plotë apo i cili nuk do të thjesht nuk do të jetë i votuar nga të gjithë nëse s'ka konsenzus, ndërsa zoti Kovacevski nga ana tjetër ka thënë që votimi i qeverisë duhet shkojë para dhe thjesht ato vende nëse VMRO-DPMNE-ja nuk e voton qeverin të ngelen vakante apo të zbrazura vetëm për shkakun e tyre, do me thënë, por janë interpretime të ndryshme të cilat pritet të shohim se si do të zbatohen në seancën e parlamentit, sepse zakonisht në moment të fundit edhe ndryshojnë gjërat. Mirë, por do duha që deri të dielën në orën... Janë votat e mjaftueshme për të miratuar qeverin? Për shkak se votimi bëhet...
Po, po, në fakt, qeveria i ka votat, të pak të ndeli në këtë moment i ka votat për të votuar qeverin e re, por qështja që është diskutabile është se simbolika, se qëfar dhe me thënë një ka që VMRO DPMNE-ja nuk e voton qeverin e re, dhe nëse eventualisht mund të ndodhë ndonjë ndryshim tjetër, si që kemi parë ne në moment të fundit, por gjithçka nëse shkon si pas planit, do duhej që deri në mesnatën e të dielës të kemi qeverin e re teknike, pra afati përfundimtar është deri të dielën në mesnatë, mirë po, nëse diskutimi vazhdon edhe më herët, mund që edhe votimi të ndodhë më herët. Pra procedurat vijojnë prej ditës së sotme, kur deponohen dorëheqjet e deri ditën e diel, kur do duhet formalisht edhe të votohet qeveria e re teknike. Stevo